Për shembull, nëse ja bëj këtyre një pyetje, Bismi, ajeti i parë i Kuranit është Bismi Illahi Rahmani Rahim, apo? Po e vërtet. A është ashtu? Qysh Bismi Illahi, nuk lexohet ashtu, ata pas Bismillah s'po do me lexu si duhet. Sa leximi janë të Kuranit e di? Ha? Po, unë se kom kry për kiraetet, për dialektet, të thënë 7, 9, Okej. ti po dën diçka me shpik, kësa ilah. Titulli është Ilah apo Allah? Po ti bëja. Hoq, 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 hoq. Ilah. Po e çto dush mu pajtu Se filmi Mel Gibsonit e ki Ilah. Hajde Mel Gibson, hajde. Edhe ti e thu bismillah. Të A huqësh pajtu ma është për e që buk, bi thu Bismillah, do me bismillah. thonë bismillah? Lexohet ashtu, ata pas Bismillah s'po do me lexu si duhet. Një fëmijë 5 vjeçar që mëson në xhami thot Bismillahirrahmanirrahim. Jo Bismillahi. Thu bismillah. Jo, jo, hoxho, hoxho. A s'do me thu thonë bismillah. Dhe ka vëlla, thu Po bismillah. themi Bismillah. Ilahi ka qenë edhe Zot i Jezu Krishtit, apo jo? Ilahi! Në start, në çdo ligjëratë gabu. Kur e nis me bismillah, Të thonurit Bismillah. me një herë, as 2 sekonda nuk shkojnë, ja ndryshon emrin e Ilahit e kthen në Allah. Përmendi Allahut. Edhe ky po. Të thotë Elhamdulillah. Falënderimet, lëvdatat i takojnë Allahut. Edhe ky po. Edhe nona jam, edhe gjysha jam, edhe këta shqiptarë që 600 vjet thuajnë në emër të Allahut. Bismillah. Jo pas e ndryshove. Gjuhë shqipe. Aty për aty, njerëzit që janë thirrë, që mendojnë që janë doktora, janë ndryshojnë germat Kuranit, mushafit. Ti më shkupi shyqyr Zotit nuk janë ndryshon. Mos u bo, pse nuk e pranon një fakt? A mundet germa e mu bo a? Cilën gjuhë po flet ti? Gjuhën e Kuranit. Gjuhën e Kuranit, po ti deri tash ti nuk po beson as Kuranin. Ti po pra Jam Islam. kështë mendimi jot, vëlla. Po deri tash fole, do Unë tham unë po kërkoj Bismillahi Rahmani Rahim. Unë nuk e ndryshoj emrin që sinjalizon për Zotin e vërtet. Dhe përsëri tham, hamdi është për Ilahin, elhamdulillahi. Ton sekond janë ndryshojnë emrin, për Ilah e bëjnë Allah. 99 emra i ka Allah janë cilësitë A e ko tina. germ lën Kuran? A ko germ lën Po Kuran? kur vjen kesreja, A ko normal që germ lën Kuran? Sa herë përmendet rrënja e fjalës E, L, H në Kuran? A e di? Tim. A e di sa A herë na përmendet? tregon ti, a na A di tregon ti nëse- se di. nëse- jo, Thuj, se di. unë jam teolog i konceptit, i besimit, musliman, islam, që duhet shtujet, respektoj, këtë është në rregull. Dhe një herë për gjithmonë se cili teolog, se cili hoxhë le ta fute në trurin e tij, se mushafi, germat e mushafit, gjuha e mushafit, gjuha e Kuranit, nuk është gjuhë arabe, kuptimin e identifikimit si kom. Pastaj kanë thënë dijetarët, është formue nga fjala ilah, emri Allah. Të gjithë e dinë se nuk ka germ llë në Kuran. Të gjithë e dinë. Çka do me thonë Allah tani? Allah vëllezër është kur arabët e vendosin elifin. Pra nuk qenka germa A, qenka germa E, elif. Kur arabët e vendosin elifin. Arabët e vendosin. Kur arabët e vendosin elifin. Jo vetëm unë. Të gjithë e dinë se Kurani ka zbrit dhe nuk kanë vendosur arabët, por ka vendosur Zoti i vërtet, Ilahi për Kuranin. Nezele bihi rruhul emin, e ka zbrit shpirti i shenjtë, kush? Xhibrili. Tani, ti vetë duhesh me na kallzu. E ka zbrit Xhibrili Kuranin apo arabët kanë vendosur me shkruar Kuranin? Edhe lamin te një fjalë, qysh është e pashquar, e bojnë të shquar. Tash je duke emitu imamin e shqiptarëve ti imam i vogël i muslimanëve. El, kjo el ka ardhë, është në trajtën e shquar. Hamd, ha, hamdu, li. Lillahi. S'të është ky ilah, që po na flet tim Shkupi dhe që po na i transmeton në paraqitjet e tij. Te muri i tij në Facebook. Ilahi. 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 Në filmin e Mel Gibsonit është Rab. Tha Rabbi, Rabbil Alemin, Zot i dijeve s'është ajn, lam mim, po ne e përkthejmë Zot i botës. Zot, ma shtoj jetën. 142 vjet, sa janë 142 germa resmi zyrtarisht të surja El Fatiha. Se në origjinal, Mushafit janë 138. Ti je dijetar, ti ju flet njerëzve. Çfarë detyroj të mirresh me besimin tim në ilah? Besoj ilahit, ilahit i beson ki. I ka harru se është në xhami dhe xhamia është shtëpia e Zotit ku duhet me madhru Zotin dhe jo me I linçu njerëzit dhe me i ofendu njerëzit nga shtëpia e Zotit. Allah, Allah çka është edhe të shqipa. Çka të ka pengu besimi im në ilahin? Më vjen mirë që shumica e shqiptarëve, qoftë ata që vijnë nga sfondi i besimit Krishterë, qoftë ortodoks katolik, qoftë ata që vijnë nga sfondi i besimit që quhet Islam, të të gjitha sekteve që janë me imamin e shqiptarëve, ndjekin imamin e shqiptarëve, e marrin lajmin e saktë dhe mo nuk e përdorin Allah, por e përdorin Ilah. Hoxhë, Tim Shkupi. O, unë jam. Hoxhë, Tim Shkupi. O, unë jam. Hoxhë, Tim Shkupi. Baba i hoxhallarëve. Unë jam baba i hoxhallarëve. A e keni qartë ajo? Babë më kanë thirrë në Kairo, babë më kanë thirrë në Prishtinë. Baba, pse kum mësu, kum punu, nuk e kum desht me shit germën e Kuranit. Nuk kum desht me përfitu prej dijes që e kam.